Ditën e sotme, Këshilli Bashkiak në Durrës ka mbajtur një mbledhje të rallës. Edhe në këtë mbledhje nuk kanë munguar pika të rëndësishme në rendin e ditës që lidhen me fatkeqësi natyrore të 26 nëntorit 2019. Fillimisht është kaluar miratimi i listës për familjet përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi i kushtëzuar për bllokun ekonomik deri në 6% dhe fondi i të ardhurave për muajin shkurt 2024. Ka kaluar për miratim dhënia për përdorim, pa kundër shpërblim, drejtorisë rajonale arsimore para universitare të ambientit me një sipërfaqe ndërtimi 199 metra katror dhe sipërfaqe funksionale 21.4 metra katror i ndodhu në katin e parë të godinës së shkollës së mesme të bashkuar me orientimin artistik Jani Kukuzeli. Ka kaluar për miratim dhe një shtesë në kontratat e qiras e lidhur në përmjet Bashkisë Durrësit dhe Shoqërisë Uni Euro për miratimin e kërkesës për t'ju drejtuar Ministrisë përgjegjëse për përfshirjen e sipërfaqes shtesë me tarifën 1 euro. Ka kaluar për miratimin e ndryshimit të vendimit të Këshillit Bashkiak për sa i përket ndryshimit të listës emërore të familjeve përfituese të grantit për rikonstruksionin dhe riparimin e banesave të dëmtuara e tërmetit të 26 nëntorit 2019 për shkak të ndryshimeve të kategorisë së dëmit të shkaktuar. Ka kaluar për miratim ngritja dhe funksionimi i Komisionit Këshillimor për shqyrtimin e propozimeve për dhënien e titujve vendor të nderit pranë Bashkisë Durrës. Ka kaluar për miratim lista e përfituese nga programi i rindërtimit në njësitë administrative me numër 145 Rashbull, Suk, Katundi Ri, ishëm Bashkia Durrësit, që do të përfitojnë nga procesi i rindërtimit për banesat individuale të dëmtuara nga fatkeqësia natyrore e 26 nëntorit 2019. Ka kaluar miratimi për dhënien e autorizimit për nënshkrimin e akt marveshje sëre financiare ndërpërmjet sipërmarrësit Tule, SHPK dhe përfituesit Bashkia Durrës për rikonstruksionin e qendrës shëndetësore Shkallëmur në njësinë administrative Rashbull Bashkia Durrës. Ka kaluar vendimi për miratimin e listës emërore të familjeve që përmbushin kriteret ligjore për përfitimin e bonusit të strehimit, që do të akordohet nga Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit në pavor të Bashkisë Durrës për qirate vitit 2024. Ka kaluar për miratimin e listës emërore të nxënësve të arsimit para universitar që plotësojnë kriteret ligjore për përfitimin e bursave dhe pagesave për vitin shkollor 2023-2024. Ka kaluar vendimi për miratimin e listës emërore të familjeve përfituese të programit të kredisë së lehtësuara për strehimin me 3% interes për vitin 2024. Ka kaluar vendimi për miratimin e listës së përfituesve nga programi i procesit të rindërtimit në njësinë administrative SUKS, objektet të cilat janë dëmtuar nga tërmeti i 26 nëndorit 2019. Këshilli Bashkiak miratoi për rialokimin e fondeve të rindërtimit të pashpezuara për vitin 2023, që tashmë do të trashgohen në vitin 2024.